Përshtypjet e para janë, tash më thëmë emocionale, sepse është një pozicion i ri për mu. Është era e parë që filloj, dhe dita e parë që filloj si trener. Edhe jam i lumtur, edhe krenar që filloj në bashkë në klubin Shkëndija. Këtë ditë nuk do ta harroj kur. Si kur kam fillu si futbolist, ashtu edhe si trener. Dhe prej sot filloj një karierë të trajnerit të cilët vendosë që duat të angazhojmë si trajner, me të vazhdoj aty ku e kam lanë si futbolist, të vazhdoj tash si trajner. Të arritë suksese më të mëdhaja në këtë drejtim. Ato janë programet të cilët unë dhe kolegët e mi, bashkë me stafin teknik, me klubin, kryesin e klubit, do të bisedojmë më gjatë si të kalon këto dy ndeshje, por nuk do të thotë se neve duhet të dorëzohemi këto dy ndeshje, për kundrazi ne do të sulmojmë gjithkohen, do të shkojmë për fitoren dy ndeshjet, pastaj kemi një kohë për 10 ditësh që do të realizojmë shumë gjana, realizojmë një bashkëpunim të fort, që çdo ndeshje të jetë më e mirë edhe vetëm fitore, që fundit ja arrijmë edhe kupën, po ashtu edhe kampionatin. Qëllimi i Shkëndijës është Europa. Po tash, ato janë se gjëra që nuk kam dëshirë shumë të tregoj në opinion se taktikën se si do të luaj. Kështu që do të vendosim para ndeshjes se në çfarë taktike në bazë të lojtarëve të cilët i kemi në dispozicion, do të bëjmë edhe taktikën, edhe stilin e lojës. Unë e ndoj që ndeshjen e para fundit, ndeshje me Pelisterin në Manastir, kjo që ekip ka, futbolist ka, po tash mungot e diçka që duhet ma tepër, kjo që besoj që prej sot motivimi do tjetë mëj madhë, do të ketë punë ma tepër, edhe normalisht që presim edhe rezultate. Por gjithsesi presim edhe ndimën e balizve në çdo ndeshje.